e ngacmojnë mbivirgjërinë. Cindy Loci nuk ja përton komentueses në rrjetet sociale. Në postimin e saj të fundit në Instagram, Cindy Loci publikoi një foto e veshur me bikini. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe në sektorin e komenteve, reagimit ishin nga më të ndryshmet, mirë po komenti një ndjekse duke si të rogjë vëmëndjen asaj. Ajo e pyeti ish konkurenten nëse vazhdon të jetë ende e virgjër, pasi një kushuriri saj është në kërkim të një vajze të tillë. Nuk ka vënuar përgjigje Cindit, e cila shprehet se shumica e meshkujve i duan vajzat ashtu. Vazhdon të jesh ende e virgjër? Se më vjen një kushurir nga Anglia dhe do një nuse të tillë. Ja ta shtoj dhe kushuririn tënd në list, do presin qiko zemër, taksirat si të gjithë nuse në virgjëri e duan, jo me tunel kalimashi, edhe me thënë të drejton ka shkuar liste shumë e gjatë, është përgjigjur ajo.